Rritja e çmimit të karburantit ka dhënë ndikim negativ në sektorin e peshkimit, prej së paku një muaj pjesa më e madhe e peshkaregjave dhe motobarkave të Shëngjinit nuk kanë dalë në det. Peshkatarët e blejnë karburantin pa akcizë aktualisht me çmim 150 lek për litër, ndërsa më parë ishte me 100 lek për litër. Ata kërkojnë mbështetjen nga qeveria. Mundësia që spota më regjistru për punë e çmimit në ofs e për taksat, spota si lojë nimin nga shteti e sigurecionës gjithë e kam pagu në mjërë të regullë, më dështë me mjërë se jam familjar veti pesë. Më kese gjithkun, sepse në qose në gjithë Shqiprinë ka një paga jetohet keq ma të pagë, tu s'ka pagë fare se njërës s'po dalin dhejtë fare. Motorin nuk punon me ujë. Aja dënë, gjithë ditë ka dënë ka 20 milek benzin për me dalin dhejtë. Fitimi zero. Unë kërkoj tullet e kërpëronti më dha. Kriza është reflektuar tek restorantet e peshkut në zonën turistike të Shëngjinit si dhe në qytetin e Lezhës. Ata po hasin vështirësi për sigurimin e produkteve të detit, ndërsa çmimi është rritur ndjeshëm. Një kilogram levrek me shumicë nga 800 ka shkuar në 1100 lek. Çmimi është rrit. Një peshk që sa është marrë me një çmim supozojmë 8000 lek, vjetra ka shku 12-13. Imagjino ato peshqit që kanë një çmim prapë më të lartë. Se nuk po mundat i prejko me dorë fare. Hasim probleme çdo ditë, sepse ne kina marrë rezervime. Me çmimet e vjetra, tani janë rritë dy fish çmimet. Por nuk një ato siguras produkt, sepse peshkatarët nuk po dalin det xerrin produkt. Ti dersa ti rritjen e çmimit të karburantit të ke bë, po më ke rrit çmimin e peshkut, se unë rase i kile levreke, më pas morë me 8500 lek, sot jom dhe e morë 11000 lek aktualisht që po flasim. Si pas të dhënave nga qëndra operacionale detare, numri anijeve të peshkimit që dalin në det është përgjysmuar, kështu krahasuar me një vit më parë kur punonin 141 peshkaregja, aktualisht kanë mbetur 72 të tilla.